Allah ti dërgove Nuhin, ai ka qenë Resuli i parë, thirri natën, thirri ditën, popullin jobesimtar. Allah ti dërgove Nuhin, ai ka qenë Resuli i parë, thirri natën, thirri ditën, popullin jobesimtar. Allah pejgamber dërgove, kohë pas kohe mijëra herë, por prej tyre ti dallove, ulul azmin me shumë vlerë, shumë na bone nder. Por prej tyre ti dallove, ulul azmin me shumë vlerë, shumë na bone nder. Baba i gjithë pejgamberve, ishe ti Halilullah, o i madhi Ibrahim, ja imam al-Hunafa. Baba i gjithë pejgamberve, ishe ti Halilullah, o i madhi Ibrahim, ja imam al-Hunafa. Allah pejgamber dërgove, kohë pas kohe mijëra herë, por prej tyre ti dallove, ulul azmin me shumë vlerë, shumë na bone nder. Por prej tyre ti dallove, ulul azmin me shumë vlerë, shumë na bone nder. Për ty Zoti hapi detit, të lartësoi ja Musa, drejt për drejt Allahu të foli, në kodrën Turi Sina. Për ty Zoti hapi detin, të lartësoi ja Musa, drejt për drejt Allahu të foli, në kodrën Turi Sina. Allah pejgamber dërgove, kohë pas kohe mijëra herë, por prej tyre ti dallove, ulul azmin me shumë vlerë, shumë na bone nder.